Vetit e margjinave në SASS përdoren për të krijuar hapësirë rreth elementeve jashtë çdo kufiri të përcaktuar. Margjinat përcaktojnë distancën midis kufirit të një elementi dhe elementeve përreth. Me SASS kemi kontroll të plot mbi kufi. SASS ka veti për vendosjen e margjinës për secilën anë individuale të një elementi, si për djathtas, poshtë dhe majtas, dhe një veti të shkurtër për vendosjen e të gjitha vetive të margjinave në një deklaratë. Vetja margin është një veti e shkurtuar për vetit individuale të margjinave si në vijim, margin top, margin right, margin bottom dhe margin left. Vetja margin është një veti e shkurtuar për vetit individuale të margjinave si në vijim, margin top, margin right, margin bottom dhe margin left. Vetja margin është një veti e shkurtuar për vetit individuale të margjinave si në vijim, margin top, margin right, margin bottom dhe margin left. Vetja margin është një veti e shkurtuar për vetit individuale të margjinave si në vijim, margin top, margin right, margin bottom dhe margin left. Mund ta caktoni vetin e margjinës në automatik për ta vendosur elementin në qendër horizontalisht brenda kontejnerit të tij. Elementi do të zërë më pas gjerësinë e specifikuar dhe hapësira e mbetur do të ndahet në mënyrë të barabartë midis margjinave të majta dhe të djathta.
Mund ta caktoni vetinë e margjinës në trashëgim për të lejuar që margjina të trashëgohet nga elementi prin. Ky shembull lejon që marzhi i majt i elementit P me klasën ektra të trashëgohet nga elementi prin div. Kolapsi i margjinave ndodh kur dy margjina kolapsohen në një margjinë të vetme. Margjina e sipërme dhe të poshtme të elementeve ndonjëherë kolapsohen në një margjinë të vetme që është i barabartë me më të madhin nga dy margjinat. Shënim: kolapsi i margjinave ndodh vetëm me margjinat e sipërme dhe të poshtme, jo me margjinat e majta dhe të djathta.